femrat nuk e din si janë të informuara, si janë qartë të sqaruara se sa i madh është Zoti i Gjithësisë dhe sa shumë e bekon një femër të mërash, sa shumë e bekon një femër që runë e dikën, sa shumë e bekon një femër të dishme, sa shumë e bekon një femër që ka dëshirë ndërtoj familje, sa shumë e bekon një femër që do ndërtoj një familje shëndosh dhe të edukoj fëmijët, që s'mund t'i lejë në botën e drogës, në botën e vrasjes, asaj që e dëgjojmë gjithmonë. Se se frenon vetëm, se se formon vetëm, se se nuk e fistikëron vetëm, se se ndërton familje, se se do në bashortën, se bashortja nuk e do në bashortën, se futesh në realitetin e kodë social, që të prek, lëndon, të qonë helm, të prish stabilitetin, të prish themelet e jetës, të bën një tarë në jetë të shëndrishme, hum dashuria, hum mirësia, hum begatia, hum bereqeti, hum dreqimi, hum dita, vjen nata, vjen e keqja, vjen helmi, vjen shejtani, mallkup, humbe këtu, humbe në botën tjetër, s'den do t'i një tosë për parat madhit Zot, po të dalësh me plagë dhe me mëkatët në laja. Kudo që t'jesh, mos t'ki mirak, po që e me t'madhit Zot, t'jesh përru. Ri që, e gjithë filozofia është ke zemra që ke, që ofse je i sinqerë, gjithë botat nga ke shkundra, ri që, që ofse zemrën e ke prish, që ofse moralin se ke, gjithë botat me t'dalësh, nuk të ka vlerë.